Në kuadrë të regulorës të obligative për transparents, Komuna e Hani të Lezit ka vendostur që ta bëjt transmitimin direkt të seansave komunale, duke përfshirë edhe aktivitetet tjera komunale. Gjirimin dhe transmitimin e seansave dhe nxarjeve të nxashme të organizuara nga kjo komun do të mundësohen nga televizioni Festina. Kryetari kësaj komune Mehmet Balazhi ka treguar se që kur e mori mandatin e kishte fokusin tek transparenca. Fillim të qeverisës të formimit të ekipit qeverisës në komunë në unë të leze dhe në objektivat e një qeverisë, e kisha një nga objektivat kryesore të një që përshka të transparencës komunale të bëjmë dhe këtë marveshe që tani më veç nga mbledhja e ashme dhe të të fillojnë me transmitimi në drejtë për drejtë të sancëve të kuvendit. Si pas balajë, transmitimi direkt do t'i mundsoj publikut për t'a parë punën e qeverisjes lokale, ashtu si kurse edhe të antarve të kuvendit. Pesoj që kjo do t'jetë se pari në kodrë të etikës parlamentare, të punës në vënda kuvendit, të paracitës të së cilët që është vënda kuvendit, i naturisht që do të mëjtë qëvetarë të vlerësojnë për së cilin ose të vlerësoj për punën në kuvendin e komunisionit të lezit. Sanca e dytë për këtë vit në këtë komun do të mbahet të ejter më 29 shkurt.